ti e kupton sa e rëndësishme është finalja Conference League të mbahet në vendin tonë. Kur dëgjon Jose Mourinho që i madh i vogël, i lidhur shumë apo i ftohtë me futbollin, e njeh shumë mirë dhe e preferon për shkak të personazhit karizmatik që ai është. Jo vetëm çfarë ka arritur në futboll, të thotë: "Un kam luajtur dhe kam përgatitur skuadra për shumë finale, ama finale në Conference League me Romën, me ekipin e tij, dua ta fitoj." Është rëndësishme dhe për këtë arsye dua ta fitoj. Ti e kupton rëndësinë? Kjo ka shkak të çfarë bëri për ekipet e tij fozë, që ta kuptojmë ne si kuptojmë. Ai është inteligjent dhe di si ti kapi ato valet që janë të lira. Të prek nervin. Tha për shembull, tha, un kam ëndër tha që kumbulla ta ngrej trofeun lart në Tiranë. Shikon vendin e tij. Tak ai aty i fitoi dhe ca zemra shqiptare të tjerë që shpresojnë që mbarësh kumbulla, një lojtar i kombëtarës tonë, të jetë me kupën aty, dhe kështu që shqiptarët do jenë gjithë me Romën, jam qenë sigurt. Edhe një mesazh për kumbullën se ka. Edhe një mesazh për atë. Flitet që kumbullën e ka angazhuar, se e ka angazhuar sa duhet, kjo klani italian e ka lënë çiknie, pra ai lviz në këtë drejtim është mjeshtri i komunikimit në hedhjes së mesazheve. Po është personazhi që një herë tha i rruga për Tiranë, kalon nga Roma se kishte ndeshjen e dytë, edhe kjo u fol gjithandaj, kështu që gjërat vogla si ke idenë ose të rëndësishme bëhen për interesat tona. Vogla dhe sporti pak showbiz. Është bërë edhe sporti pak showbiz se në këtë kohë jetojmë. Ky është sektori të këtë sektorin e ofrimit pastaj. Shikoj gjithmonë ka qenë showbiz në një farë mënyrë sporti ose. Ja, dakord, po Mourinho, unë e preferoj që nga koha kur drejtonte Interin. E ka luajtur shumë ndryshe këtë pjesën. E kam shtuar ka tërhequr drejt vetes edhe personazhe të tjerë që nuk kanë qenë kaq. Ishi ti, shef Mourinho, i shef Mourinho anën mediatike ti. Me të thënë ti vesh fare nga taktika 4-4-2-shi. Ti shef Mourinho aty dhe ti si njerëz i medias që dominon e shmirë, e kupton se qa mesajë do të bëjë, e kupton se si fleta i me 4 milion dhe shtinë. I shef të skemën një dhe fushës. E kam pa mundur të arroj Mourinho, ne për faktin se kuriku nga Inter i la lojtarët të lodur të masakruar të raskapitur. Ore, po si që të pos me Interin ti? I qikë në kesh pëtutin nga gjithë kërë histori të imaginojë se sa Interin. Po e kemi pas të mëndje vetëm të unë. Ta ka marrë kjo të histori në sporti ta ka përgat. Glenn je di që unë që kurje ka nga digital, mi mbylla një kapitull të cili u mbyll me dryn. Po, jo, është vërtet, është vërtet, është vërtet. Dalla e gjejmë në një qelë të dhamë.